So kena na katër shtëpi, këtë shola s'ka, këtë katunet e sholës s'kan. Jo punëtorina tona. Unë i kam nën një gjallor. Kotra kam dhënë, adin e ata tjerë pesë janë jashtë. Orin janë shohe, unë e tri lokale i kom lepi kësoj pune, e katër shtëpia. Tri lokale, katër shtëpia prej delë. Kur heq, sa spore më mjepe, më shkua aty nuk Ta shkoj. shtru po thu miliona Ja. nuk shkon, a? Ja, se unë pak jam merakli vetë, apo një e kam qef, as vlohet e më baki, as apo një si besoj, apo një që apo të më dhonë pa e po vetë. Që shqine kindja vja, që të mëse Po, dele ti po, kam që- i shkindja. Shumë e merak e kam. I pas ashit një herë kejt, tani i pa ta bleje. Ibrahim puna mora e lo. Mirë pash. Qysh po kalon? Mirë, alhamdulillah. Qysh po tes puna? Po mirë. Krejt Keqnesh. merresh me dele. Me dele. Sa dele? i 600, 600 dele. 600 sopa. Që sa ko merresh me këtë punë? Bobe, babgjësh. Trashëgimi babë babgjësh. Po. Sa është e vështirë me kujdes për to? Po e vështira, po edhe bereqet bin, sa dush. Bereqet Po, po për kësaj Po, sa pune. dush. Me sa e keni nisë në fillim, sa e keni pas? Po vëlloj, boba, babgjyshi, unë e don 150 sopa i kam pos. E na kem ma shumë. A më me rrit numrin alo? Jo, mi 600 sopa jo. Me 600 sopa, Jo, jo. se s'kem ben. E sa është e vështirë, sa dojnë kujdes të mu kujdes të Kujdes vetë? dojnë shumë, po mirë. Që s'ki marak mi se moj heq. Se s'ki merak për Ja, sa mi se moj heq. Dhe me thonë ty Edhe prej Marok, zemër e po, bën. Po, me edhe zemër. Marok, po. So është e horin kësaj pune? Horin ja shohe, unë e tri lokale i kom lepi kësoj pune, e katër shtëpia. Tri lokale, katër shtëpia prej dele. Dhe me thonë shifrat mdoja pas ka kjo po. punë. Sa e shet një? Nër 200 euro s'ka. Nër 200 Ja, nër 200. Nër 200. Ja, Nër s'ka. 200 euro s'ka. Ja, 200 deri në 400. Po thonë që kësaj pune e shohorin. Pse s'dojnë Ai punë? njeri që do me punue. E ai njeri që s'do me punu, s'ka çaj vin këtë. Ja, A e kështë ndru në Ja. herë këtë punë, kur? ja. Kam më ferë me shku jashtë sot dush. 15 gjallor jashtë i kam. Nuk shkon. Ja, Pse? Se se nuk shej. Këtu për nxjerrshën një Ma më shumë mirë se se në atje. rrugë kur vete tha? Ma mirë se atje. Ma mirë se Po. atje nxjerr. Qa ki qa është qaja, qaja e veçanta me rruza qaja? Po që ajo E me zeza. marak, na i kena do me rruza që janë jo qesën prej e shikëshe, për që nuk shitën. E stash për festa? I kom shit, që i kom pas një 250 copa i kom shit desh tash. Deri që tash. Po, edhe një 50 copa i kom i shit. So ki kapital gjithsej, për afërsisht. Që tu a? Po tash 600 copa veç ka 200 euro, Sa për vjenën me matematik? 91.000 euro. 112.000 euro. Ja pas ka po halin tha katër shtëpia. a? Po. Gurbetin kërsi shë Jo, shku. korresh. Korresh, sa spore më mjepe, më shkua aty nuk E ta shkoj. shtru po thu miliona Ja. nuk shkon, a? Ja, A e bën me tash familjarisht, a ko pas teje po, fëmijë po, e trashëgim kam to? vllahun, e kam fëmijën e mi, nëse njëri ka 13 vjet, njëri 11 vjet, dhe shumë e dojnë këtë punë. Shumë e dojnë këtë punë. Mos me konë edhe ata në vetë kësha mujt. Ja. Punëtor s'mon, e? Ja, se s'kena s'ka nevojë ne këshyrëm, jena marakli bashkë. I këshyrëm me vllaznije, me vllahë, me dy djemt e mia. Ani pas këtë jam dhe me thonë, Po. që po më i kanë me trashëgu Po, pas po, i teje. kam, i kam, i kam, i kam. Punëtor s'kishe marrë, me Ja. desh marrë punu ditë. Ja, ja. A i besohet punëtorit puna si veç? Unë e për veti ja. Pse me nën? Se unë e pak jam merakli vetë, apo një e kam qef, as vllahet e më baki, as apo një si besoj, apo një që apo të më thonë pa e po vetë. A e ka lënë të në ditën që të? Valla thuja që pa. Shumicën e Po, kohës veç të? po, këto e, shumicën e kohës. Po të zatë gjumi natë kërvetë. Ja natën s'ri këtë, ja natën s'ri këtë. E kam bërë. Hajde pjapëm një vizit për shumë delet bashkë. Po, këto erdhën dele rude, tha? Rude, po e. Po? Këto janë vend Kosovës, vend unë e Prizrenit i mojnë kësi ma shumë. Po. Apo një. Këto dy herë vetë pjellin. Dy herë vetë Dy herë pjellin, a? Ka, ka so? Ka dy kinja. Ka dy kinja. Ka dy kinja. Ka 200 euro, 800 euro. 800 euro. Vetë. Ja shti Pini delme, po e. Prej- Pini delme, 800 euro vetë, po e. Po. Edhe vëthja pas Po, ke? po, vetë sa kenë. Hajde, doktor, afrohem po, pak. Po, Ve sa kanë të këta? Po, vetë sa kenë që. Ku po shkoni? Që shqine kinja, ja, që të mëse Po, dele po, ti kam ish kinja. Për çka vëth shkojnë? Po, kjo që është i Kosovës, a din shkruhet në emën tonë, a din këtë i Kosovës. Gjyna, bre mu pre. Ja, kjo nuk prejet, po se si ka mujt, po, janë tjerë. Gjyna, ha? Qërë? Sa po shkon mishi? Valloj, kila kinjet po shkon e gjallë 6 euro. 6 euro. Po 6 euro shesin. Mjaftueshëm? Po, po, mirë. Edhe veç akije. Halal të kopë se ka punëtor. Po, ai mos me kom punëtor, s'më niman. E ju po po bëjsh edhe me zemër, nuk Po, po ma- bëjsh e veç. Shumë e marak e kam. I pas ashit një herë kejt, tani i pa ta bleje. Krejt i ke shit, Krejt krejt i i ke kom ble. shit, krejt Se i i shita? E shita se qashtu ke puna, më do të më shit edhe i bleva apet. S'mujtë pa të. Ja. Kërqish, e, po ke lidh shpirt nesht. Ja, s'me. Veç që se dan s'kan që atë vinë. Ja, Po edhe orja pas ke po. ja që se dan s'kan që atë vinë. Që ai, qa po thot ai? Që po thot? Ku na i ke ble? Pi ku na i ke ble? Pi ku na i ke ble? I kom ble pi Burimit. Pi Burimit. Po, pi Burimit. Burimi është? Djali mixhës tem. Djali mixhës Po. tem. Ani jo familjarisht e pas, Po, familje familjarisht, po, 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 im, i kam edhe mixhallorët e tjerë që i mojnë edhe ata, i ka 150 copa, 200 copa, i kam edhe ata. Veç shkurt e shqip edhe si puna pas ke Po, i, i këtoni ja këna porin, me ketë mixhallorët e kujshiti, ketë kushërit i kena kështu ketë ja kanë porin kësaj pune. A ju njohin kështu si në zonë? Po, po në zonë, na veç jena në Mitrovic, gati në ketë shola, sto, ko, ketë shola, veç na kena ma shumë te. So kena na katër shtëpi, ketë shola s'ka, ketë katunet e sholës s'kan. Hallall ju koftë, ju punëtor familjar. Jo punëtorin tona. Unë i kam nënë mixhallor. Kotra kam dhënë, a din e ata tjerë pesë janë jashtë. A din këtë i Kosovës. Gjynah bre mu pre. Ja, ky nuk prejet, po se si ka mujt, po janë tjerë. Gjynah, ha? Çfarë? Sa sa po shkon në mishi? Valloj kila kingjit po shkon e gjallë 6 euro. 6 euro. Po 6 euro është. Mjaftueshëm? Po. Po, po, mirë. Edhe veç akije. Hallall të koftë se ke punëtor. Po, po. Ai mos me kon punëtor, s'më niman. E ju po po bëjsh edhe me zemër, nuk po e bëjsh veç. Shumë e marak e kam. E pas da shit një herë krejt. Tani i pas ta bleje. Krejt i ke shit, krejt i ke shit. Se i shita? I shita se qashtu ke puna, më do të më shit edhe i bleva apet. I bleva, s'mujtë pa të. Ja. Kërqish, e, po ke lidh shpirt nesht. Ja, s'me. Veç që se dan s'kan ça të vinë. Ja. Po edhe pas ke po. Ja, që se dan s'kan ça të vinë. Që ai, ça po thot ai? Ça po thot? Ku na i ke ble? Pi, pi ku na i ke ble? Pi ku na i ke ble? I kom ble pi Burimit. Pi Burimit. Po, pi Burimit. Burimi është? Djali mixhës tem. Djali mixhës tem. Po. Ani jo familjarisht e pas, po, familje madhe. Po, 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 im, i kam edhe mixhallorët e tjerë që i mojnë edhe ata, i ka 150 copa, 200 copa, i kam edhe ata. Veç shkurt e shqip edhe si puna pas ke po. Po, i këtoni ja këna porin, me ketë mixhallorët e kujshiti, ketë kushërit i kena kështu ketë ja kanë porin kësaj pune. A ju njohin kështu si në zonë? Po, po në zonë, na veç jena në Mitrovic, gati në ketë shola, sto, ko, ketë shola, veç na kena ma shumë te. So kena na katër shtëpi, ketë shola s'ka, ketë katunet e sholës s'kan. Hallall ju koftë, ju punëtor familjar. Jo punëtorin tona. Unë i kam nënë mixhallor. Kotra kam dhënë, a din e ata tjerë pesë janë jashtë. Veç dhan, a vjen me dhan, jena kun hanedan, babgjyshi, katragjyshi, a vjen këtë hanedan mas me dhan që stoje. Ina, i këna shi dhe shumë pak, ina mojt, po apet a vënin i këna shumë mue. Apet. Pas një në gjak e të punja. Jo, në gjak, në gjak e kam. Po, babgjysh. Në gjak e kena. Veç që se dan valloj, se s'kam ça të vinë. Po, se këtu nuk ka shembull po ta bëj. Mi mojt e hajtë se të shije ose hajtë se zhega apo nin, po. më shele ose po shkoj te holla te tezja, këtu non stop e dojnë në njëre. Non stop e dojnë. Ibrahim, faleminderit shumë që gjete kohë me nda me, me neve dhe me na tregu. Faleminderit shumë e gëzofshi. Me pas ka ke punëtor po, po. me të halal. Halal bash, faleminderit shumë. E faleminderit shumë. E Zoti ju, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Zoti na rujt krejt dhe miqtë e mi, kaq kishim për sot, shihemi herave tjera.